Spak mbyll hetime dhe dërgon në gjyq çështjen e ish-kryetarit të bashkisë Himar Jorgo Goro dhe katër zyrtarëve të tjerë. Prokuroria e posaçme bën të ditur se ish-kryebashkiaku i Himarës akuzohet për shpërdorim detyre kryer dy herë dhe refuzim për deklarimin ose deklarimi i rremi pasurive, interesave private të personave të zgjedhur dhe në punësve publik. Sipas Spak, teksa ishte kryebashkiak, Goro ka regjistruar një sipërfaqe trualli prej 5512 metër katror në kundërshtim me ligjin. Në një episod të dytë ai dyshohet se ka mbi vendosur mbi një pronë shtet një sipërfaqe prej 5080 metër katror. Të dyja këto sipërfaqe trualli u përdorën më pas për llogaritë një investimi strategjik. Socialisti Goro mbajti detyrën si kryetar i bashkisë Himar edhe pas zgjedhjeve të vitit 2023 për shkak të arrestimit të Fredi Belerit, i cili i fitoi ato. Pas arrestimit të Goros dhe dorëheqjes së dy kryetarëve të komanduar në Himar, u zhvilluan zgjedhje të reja të fituara nga kandidati i Partisë Socialiste Vangel Tavo.